Ulta gjigjare. Nuk i kam bajtër dot, lotët së fundme. Teksa ka qenë duke vizituar me Kiara. Ajo është për lotur për të vire. Ajo tha se shumë kurioz dhe ta shë reagimin e djalit të saj. Teksa e shfaqet në televizor. Mos harroni të bëni subscribe channelin Shqipfaj, që të sillem çdo ditë fakt interesant të Shqip dhe lajme nga showbizi shqiptar. Nuk e di si sillet kur më kërkan, se si e kalon kur më nuk më shën në shtëpi. Para se të vija këto, ai pati një lidhje edhe më të madhe me mua, sikur e ndjente që do ikja. Sa Olta e prekur, teksa fliste me moderatorën. Olta u ka treguar sot banorve se ajo nuk është e martuar zyrtarisht me partnerin e saj me të cilën jeton në Spanjë dhe ka një djalë. Unë nuk jam e martuar, s'më ka kërkuar ende, po pres ende. Thot Olta Gjigjari në Big Brother VIP Albania.